Vendimi i ri i qeverisë për të rishikuar buxhetin për herë të dytë brenda 6 muajve është shpallja de facto e falimentit qeverisë Edi Ramës dhe dëshmi se sa keq ka qeverisur në këto 7 vite, sa shumë ka abuzuar dhe sa vjedhje ka ndodhur me taksat e qytetarëve. Akti normativ i miratuar nga qeveria vulos rënjen ekonomike të vendit, që sipas Bankës Botërore pritet të jetë me 9% të produktit të brendshëm bruto. Është akti që i bën shqiptarët më të varfër, që zyrtarizon shkurtimin e mijëra vendeve të punës dhe paralajmëron se në xhepat e qytetarëve do ketë më pak të ardhura, më shumë borxhe. Vetë qeveria pranon se mbledhja të ardhura nga tatimet, nga doganat, të ardhura nga tatim fitimi, të ardhura nga tatimi të ardhura personale dhe nga TVSH-ja do të bie në mënyrë drastike me rreth 549 milion euro. Të tre këto grupe të ardhurash janë të lidhura ngushtësisht me sipërmarrjen, me punësimin dhe me konsumin e qytetarëve. Akti normativ tregon se të tre këto element janë në kolaps. Duke qenë se të ardhurat kanë rënë si pasojë e mosmbledhjes së tyre dhe shpenzimet janë rritur, deficiti buxhetor për herë të parë në 20 vite do të arrijë nivelin e 1.5 miliard euro sipas llogaritjeve të vetë Ministrisë së Financave. Kjo do të thotë se qeveria do të vazhdojë të shkurtojë më shumë shpenzimet dhe ky është një precedent i rrezikshëm që rrezikon financat publike. Dy janë shtyllat kryesore të vendimit të qeverisë për rishikimin e buxhetit. Nga një anë varfëron qytetarët, nuk ka asnjë shpresë për rritje pagash, për rritje pensionesh, për shpërblime, për bonuse. Nuk ka asnjë shans për paketë që ndihmon biznesin për të mos falimentuar. Nga ana tjetër, qeveria do të vazhdojë të paguajë miliona euro për koncesionet, për PPP-t, miliona euro për inceneratorët dhe për tenderat pagar. Akti normativ provon përkeqësimin e gjendjes ekonomike, e cila ndikon në buxhetin e çdo familje shqiptare. Është një akt dorëzimi i qeverisë tek rritja pa kufi e borxhit. Balancën mes dështimit për të mbledhur të ardhurat dhe babzisë për të përfituar deri në momentet e fundit të largimit të tij, Edi Rama e ka gjetur duke marrë borxh pas borxhi. Politikani që erdhi në pushtet duke mallkuar kundërshtarin për një borxh që atëherë ishte i kujdesshëm dhe që përdorej vetëm për investime publike, sot ka vendosur që të heqë kufirin ligjor të marrjes borxhit, duke mos patur më asnjë kufizim në marrjen e tij. Edhe për borxhin, Edi Rama po bën të kundërtën e asaj që thoshte dhe të kundërtën e asaj që premtoi. Mund ta ndiqni këtu me zë dhe figurë çfarë i thoshte ai shqiptarëve 10 vite më parë. Njerëzit duhet ta dinë se në fund vitit 2009 borxhi i Shqipërisë kapi 60% të prodhimit dhe pasurisë kombëtare të vendit. Të gjitha këto para të marra borxh nuk rëndojnë gjetk, po drejt për drejt, mbi çdo familje shqiptare. Nuk ka mëzi për një popull se një qeveri që merr borxh për të larë borxhe. Tani që është në pushtet, me borxhet e marra Edi Rama, nuk rrit paga, nuk rrit pensione, nuk hap vende pune, nuk ndihmon biznesin, nuk ul taksa. Me borxhet e marra i ka bërë 500 milion euro vetëm ngjyra e bojra fasadash, në qytete që sot përmbyten, në qytete që sot janë zbrazur. Paguan 120 milion euro në vit për koncesione dhe incinerator. Si pas logaritjeve të vetë qeverisë, borxhi publik sot është 80% e produktit të brendshëm bruto, por borxhi real është shumë më i lartë. A i shkon në 11 miliard euro ose 93% e produktit kombëtar, se qeveria këtu duhet të përfshi dhe borxhin e fshehur të PPP-ve. Me Edi Ramën ka vetëm krizë ekonomike, ka vetëm varfëri. Në 7 vite shqiptarët janë rrjepur e janë vjedhur nga një qeveri e papërgjegjshme, e cila nuk ka investuar në shërbim tyre, po ka shpërdoruar para për interesin personal. Rezultati i kësaj politike kundër interesit publik është arka bosh e shtetit shqiptar e mijëra shqiptar që kanë humbur vendet e punës. Sot Edi Rama dhe qeveria e tij janë kthyer në një rrezik kombëtar. Kanë nxjerrë në shitje çdo gjë për të pasuruar vetë, tani po marrin borxh të shfrenuar për të mbajtur në këmbë një pushtet kalbur korrupsioni. Zgjidhja e vetme është largimi i tij dhe një qeveri që vendos të parë në interesin e qytetarit. Na duhet një mënyrë e re qeverisje që nxit konsumin përmes taksash të ulta e përmes klimës miqësore me biznesin. Kjo është alternativa që Partia Demokratike ofron shqiptarëve. Kjo është alternativa që së shpejti do të jetë realitet. Faleminderit.